Më lindi si ide që në vitet 2000, kur në një mbrëmje të largimit të ambasadorit italian Mauro Bova të viteve 2000, i fotografova vajzat e ti me kostume shqiptare si shenjë dhuratë, si një dhuratë. Dhe mbas kësaj e pash që vetë familia Bova e pëlqeu këtë simbolik dhe unë mendova që ta shtrije edhe më gjërë. Dhe kështu që u bërë edhe pak mbledhës i këtyre kostumeve të vjetra, fillova të grupoj, fillova të blej disa kostume dhe mund të them që jam i koleksionist i vogël i kostumeve të bukura shqiptare. Para pak kohësh duke bërë një bisedë miqësore me njohësin dhe me dashamirësin e artit me ambasadorin Sekuj, ai e thithi këtë ide timen, që unë kisha fotografuar mjaft e mjaft personazhet të tjerë, dhe më tha pse të mos bëjmë një në ditë në festën e Bashkimit Evropian, të bëjmë një me ambasadorat e Bashkimit Evropian. Njëkohësisht unë kisha të fotografuar disa ambasador, siç ishte ambasadorja tashme larguar Marise Davie e Francës, ambasadorin holandez e të tjerë, dhe kështu që lindi ky projekt. Duke ditur që një nga vlerat e kombit ton është edhe kostumografia, unë ndërmora këtë iniciativë për të fotografuar të huaj dashamirës të Shqipërisë me kostume shqiptare. Duke u nisur nga Bajroni, i cili njihet me kostum shqiptar, po ashtu dhe udhëtar, edhe historian, edhe njerëz të sferave të ndryshme të huaj që kanë vizituar Shqipërinë, nuk i kanë shpëtuar dot magjisë së kostumografisë shqiptare. Mund të përmend Edit Duram, Pierre Loti, Josef Ruth, edhe shumë të tjerë. Mendova ta vazhdoj këtë traditë të tyre. Duke filluar nga një vizit, duke shfrytzuar dhe një vizit të Zotit Kukan që bëri pak kohë më përpara në Shqipëri, duke filluar me të, për gati një muaj, arrita të vesh me kostumet e bukura shqiptare rreth 14 ambasador të Bashkimit Evropian. Këta ambasador, jo vetëm që e mirë pritën projektin, stilin e veshjes, por ishin edhe bashkëpunëtor në të njëjtën kohë me këtë punën time. Do të thotë që filluan të bënin përzgjedhjen e kostumeve, vendin ku do fotografoheshin, po donin edhe një element më bindës, më si një të kishin një lull ose të kishin një armë, të kishin një shpatë, që të afroheshin sa më tepër, që të plotësoheshin sa më tepër në këtë figurë. Dhe në shumë ambasada ndjeva një, ku unë u futa, ndjeva një frym, ashtu si që jemi dhe ne, një frym mikpritëse, një frym shumë paqëdashse, shumë të bukur. I tjetërsova paka shumë ambasadat nga ambasadat të sistemit me seriozitet, që filluan të tjetërsoheshin qikë, sepse duke bërë një cikl të në poroborin e tyre me fotografi, edhe ambasadorët filluan të gjëndeshin më mirë, më lirëshë, më bukur. Në shumë ambasadorë të huaj, unë gjeta si në ambientin tim, sepse ishin shqipfolës, si që ishte Zoti ambasadori i Austrisë, dhe jo vetëm shqipfolës, por dhe familje e ti me grua dhe dëmi vajzat, flisin shqip shumë mirë dhe mjaft lirshëm. Në një ambient të tillë, ndjehet miqësia dhe dashuria që ata kanë për vendin tonë. Po kështu unë ndjeva dhe tek ambasadori polak, ambasadori sloven, po kështu unë ndjeva dhe ambasadori çeke, tek të gjitha ambasadorët francezi, po ashtu. Ndjeshe kjo lloj qartësie. Dhe prandaj puna ime u bë shumë e lehtë, shumë e bukur, dhe unë e pagzova me një nga punët më të mira që unë kam bërë, ose punët që më ka dhënë kënaqësi si fotograf.
Përmjet të trupave të këtyre personaliteteve të njohura, bëhet reklam veshje popullore dhe njëkohësisht pasurisë së traditës kulturore shqiptare.